E di që më bëj qefi, në radhë të parë që fituan çunat, fitoi Kosova kundër Suedisë me 1-0. Në radhë të dytë, këtë video duhet ta ndjeki patjetër se s'bën, duhet t'ia dërgoni misit, e cila tha që flas dy gjuhë të huaja, kosovarçe dhe shqiptarçe. Do doja të dija këta çunat shqiptarët e Kosovës, ose le të themi po heci në rrjedhën e saj, kosovarët, ose a mirë me qenë shqiptar, si përkthehet në shqip, kam dua shumë në fakt, po s'kam ndonjë kontakt që ta pyes, që të lutem ma përkthe pak. Gjithsesi, këtë video duhet ta shikoja patjetër që ja ka fut pordhës kot. Edhe e treta e punës është që dy gëzime vlla. Tani vetëm inshallah qoftë ky botror kuqezi babam. Inshallah të jetë botërori i shqiptarëve. Suksese çuna dhe sa më shumë fitore.